Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do na falenderoni, këto janë arsyet bindëse përse duhet të pini që në mëngjes esëll një gotë nga kjo përbërje. A pini ujë të ngrohtë? Nëse përgjigja juaj është jo, është koha ta ndryshoni atë. Ujë ngrohtë ka shumë përfitime të mëdha për shëndetin tuaj. Ujë i ftohtë është freskues, por në të vërtetë ndikon në absorbimin e lëndëve ushqyese, sepse trupi është i detyruar që më pas të rrisë temperaturën e tij. Pirja e ujë të ngrohtë pas gjimit rrit ndjeshëm edhe lehtësime të bllokimit. Ujë i ngrohtë relakson sistemin nervor. Kinezët nuk pinë ujë të ngrohtë me ushqimet e tyre dhe preferojnë të kenë një filxhan çaji të nxehtë. Temperaturat duhet të jenë të përballueshme, nuk duhet të djegin gojën dhe as fytin. Limoni shton më shumë përfitime në ujin tuaj. Është i pasur me vitaminën C dhe stimulon sistemin imunitar, duke ofruar mbrojtje nga ftohja dhe gripi. Ky agrum është i pasur me vitaminën C, folat, kalium, flavonoide dhe limonit. Një çerek filxhani me lëng limoni siguron 31% të marrjes së përditshme të rekomandimeve të vitaminës C, 3% të folatit dhe 2% të kaliumit. Pirja e këtij lëngu lehtëson infeksionet e sinusit. Pini ujë të nxehtë në mëngjes për të pastruar pasazhin e sinusit dhe për të marrë frymë më mirë. Shtoni lëngun e limonit pa marrë më shumë antioksidant. Ujë ngrohtë zgjeron enën të gjakut dhe përmirëson rrjedhjen e tij. Kjo është e rëndësishme për tretjen tuaj. Ujë ngrohtë ju mban të hidratuar dhe trupi juaj do të largojë toksinat me shpejtësi. Limoni çelmon trupin tuaj. Ujë i ftohtë trondit sistemin tuaj, duke ju dhënë ankth dhe stres. Pini ujë të ngrohtë për të çlodhur trupin tuaj dhe për të hequr qafe stresin. Limoni përmirëson gjendjen shpirtërore dhe rregullon emocionet tuaja. Ai përmirëson përqendrimin teksa aktivizon një neurotransmetues të quajtur neuropinefrin, e cila është përgjegjëse për vëmendjen tuaj. Gjithashtu ky lëng ndihmon me kapshtëkun. Pini ujë të nxehtë në mëngjes për të përmirësuar lëvizjen tuaj të zorrëve. Lëngu i limonit është i pasur me pektin, një lloj fibre e tërheqme që rrit shëndetin e zorrës dhe ngadalëson tretjen e sheqerit. Ai rregullon sheqerin në gjak dhe aktivizon lëvizje të rregullta të zorrëve. Uji është i pazhvendësueshëm për shëndetin. Ai është mbështetja më e fortë për lëkurën, muskujt dhe gjymtyrët. Uji ndihmon qelizat e organizmit të përthithin më shumë ushqyes dhe të luftojnë infeksionet. Pirja një gotë me ujë të vakët ose të ngrohtë çdo ditë i shton përfitime organizmit. Ndonë se kërkime shkencore për këtë temë janë të kufizuara, avokatët e mjekësisë alternative betohen në vlerat e ujit të ngrohtë në përmirësimin e shëndetit. Pirja e ujit, pavarësisht temperaturës, është thelbësore për mirëqenien dhe shëndetin. Njerëzit e kanë pirin ujin e ngrohtë prej mira vitesh. Recetat mjekësore popullore janë të mbushur me rekomandime për shëndetin dhe përmirësimet që ofron uji i ngrohtë në të. Kjo ka shërbyer si shtys për disa shkencëtar që të nisin studime mbi vlerat e pirjes së ujit të ngrohtë. Në këtë video do të gjeni vlerat e rëndësishme të ujit të ngrohtë për organizmin. Kur nuk pini ujë mjaftueshëm, zorrët mjaftohen me ujin që futen në organizëm nga ushqimet dhe pijet. Një gjë e tillë shkakton dehidratim dhe vështirëson lëvizjen e zorrëve. Dehidratimi kronik shkakton konstipacion dhe dhimbje të zorrëve, hemoroide dhe fryrje. Uji i ngrohtë ndihmon në shpërbërjen e ushqimit më shpejt se uji i ftohtë ose vaktet. Uji i ngrohtë pakëson rrezikun e konstipacionit, duke ndihmuar zorrën të lëvizë më mirë. Ekspertët e mjekësisë alternative thonë se uji i ngrohtë ndihmon në pastrimin e organizmit. Uji i ngrohtë rrit temperaturën e trupit dhe nxit djersitjen. Ndërmjet djersës, organizmi nxjerr toksina dhe pastron porat. Uji i ngrohtë zgjeron enën e gjakut dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Për më tepër muskujt janë të qetësuar dhe dhimbja është më e pakët. Ndonë se nuk ka pasur studime të mjaftueshme të mbështesin këtë teori, këto përmirësime të qarkullimit të gjakut ndihmojnë ushqyerjen e duhur të muskujve dhe organeve. Studimet kanë mbështetur idenë se pirja e ujit
ndihmon ata që duan të bjerë nga pesha dhe të kenë një peshë të mirë trupore. Nëse pini ujë, do të ndjeni më pak të urritur. Ujë ndihmon organizmin të përthith ushqyesit dhe të përmirësoj sistemin tretës. Një studim i cili u publikua në vitin 2003 zbuloi se pirja ujë të ngrohtë të përshpeton rënien nga pesha. Sipas shkencëtarve, pirja 500 ml ujë përpara vaktit rrit metabolizmin me 30%. Ujë i ngrohtë përmirëson qarkullimin dhe funksionet e gjakut dhe të muskujve të lëmuar. Sipas të dhënave, pirja ujë të ngrohtë mund të zbusë dhimbjet, por nga ana tjetër nxehtësia mund të nxisë djersitjen. Nxehtësia ndihmon kundër të ftohurës dhe bllokimeve të rrugëve të frymëmarrjes. Pirja ujë të ngrohtë ndihmon në lëvizjen e shpejtë të sekrecioneve, ndaj nxit kollën dhe mënyra të tjera të nxjerrjes së sekrecioneve për pastrimin e rrugëve të frymëmarrjes. Ujë i ngrohtë në kombinim me kafen ose çajin ofron vlera të tjera për sa kohë që nuk e teproni. Nëse e teproni, çajrat me kafein dhe kafeja mund të shkaktojnë dehidratime. Por nëse nuk e teproni, kafeja rritje gjatësi, ulë risku në shfaqjes së Parkinsonit, disa sëmundjeve, diabetit tipi 2, sëmundje të mëlqis dhe disa problemet të tjera shëndetsore. Çaji ulë riziku në sklerozës, sëmundjeve të zemrës, diabetit tipi 2 dhe sëmundjeve të mëlqis. Një gotë me ujë të ngrohtë ndihmon në menaxhimin e stresit dhe të ankthit. Pijet e ngrohta në përgjithësi rekomandohen kundër dy simptomave. Pijet e ngrohta si kafeja ose çaji serviren zakonisht në temperatura shumë të larta. Temperaturat optimale të çajit, kafes ose ujit të ngrohtë janë në diku rreth 40 gradë. Në këtë mënyrë nuk digjeni dhe as gjua dhe as fyti nuk mund të kenë një shije të nxehtë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Sapo zgjoheni në mëngjes, veprimi i parë që duhet të bëni është që të konsumoni një gotë me ujë. Por më e mira do të ishte që ky ujë të ishte i ngrohtë. Uji jo vetëm që është përbërës kryesor i organizmit të njeriut, por merr pjesë edhe në të gjitha proceset dietike të metabolizmit. Në këtë video do të njiheni me arsyet pse duhet të pini ujë të ngrohtë me stomakun bosh. Uji nxit shpërbërjen e ushqimit në stomak, përmirëson traktin digjestiv dhe pastron organet nga toksinat. Pirja një gotë me ujë në mëngjes përshpejton procesin metabolik. Shumë gra e konsiderojnë pirjen e ujë të ngrohtë me stomakun bosh si një zgjedhje për dhimbjet menstruale. Relakson muskujt e barku dhe qetson dhimbjet. Krahas dhimbjeve menstruale, uji i ngrohtë trajton të gjitha dhojet e dhimbjeve sapo përmirëson qarkullimin e kapilarve. Me rritjen e temperaturës së trupit, ju jeni duke bërë që organizmi juaj të përshpejtohet dhe të djegë ndyrnat e akumuluara më shpejt. Përmirësimi i qarkullimit vjen si rezultat i pastrimit të trupit nga toksinat. Mënyra më e mirë për ta bërë këtë është duke pirë ujë në një gotë të nxehtë çdo mëngjes. Makthit të gjitha grave janë në plakje parakoshme. Në qovë se ju pini një gotë me ujë të ngrohtë të shdo mëngjes, ju mund të parandaloni këtë. Ujë ndihmon për të rritur elasticitetin e lëkurës dhe për të përmirësuar shëndetin tuaj. Konsumimi ujë të ngrohtë ka një ndikim të jashtëzakonshëm në shëndetin tonë. Në këtë video do të zbuloni disa prej tyre. Mjafton të konsumoni shdo mëngjes esëll një gotë me ujë të ngrohtë si edhe para gjumit. Qetson dhimbjet maskulare. Ujë i ngrohtë ka efekte qetësuese mbi të gjitha muskujt e organizmit, sidomos kur keni dhimbje ose spazma muskulare të qafës ose të shpatullave. Ai ndihmon gjithashtu qarkullimin e gjakut në këto zona. Ujë i ftohtë mund të ngrejë përmbytjen e yndyrnave të ushqimeve që keni konsumuar më parë, kurse uji i ftohtë arrin të reduktojë ato që keni larguar nga trupi. Metabolizmi ynë ka gjithmonë nevojë të nxitet si nga jashtë që të stimuloj punën tonë. Ujë i ngrohtë është një prej tyre. Ai ndihmon për të rënë nga pesha, si dhe stimulon punën e veshkave dhe traktit gastrointestinal. Kapsllëku ose pamundësia në jashtëqitje është një shqetësim shëndetësor që prek pothuajse të gjitha moshat. Ujë i ngrohtë është një zgjidhje shumë e mirë për ata që vuajnë nga problemet e kapsllëkut. Gjithashtu, ai vjen në lëvizje enzimat e zorrëve dhe ndihmon uljen e fryrjes së barkut. Prandaj mundohuni të konsumoni ujë të ngrohtë vazhdimisht, pasi vetëm në këtë mënyrë ju do të përmirësoni tretjen dhe shëndetin tuaj të përgjithshëm.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tuaj.